Ashtë shkelje për normalizimin nga ana e Serbisë pakti që voton kundër zoti Ahmeti? Është shkelje dhe fatkeqësisht nuk është shkelja e parë. Është shkelja e parë në formën më eksplicite ndodhi në Këshillin e Evropës me 24 prill të vitit të kaluar, kur Serbia lëboj para praktikisht e pastaj votoi kundër e pastaj kërcënoi edhe shtetet të cilat kishin qenë në favor dhe konstruktive me 24 prill, kur u kaluan fazën e parë në Këshillin e Evropës. Edhe kjo që fa ndodhi dje përbën shkelje të marveshjes e 27 shkurtit, për gjithashtu edhe të marveshjes të vitit 2013, sepse edhe në atë marveshje thua që asë njëra palë nuk do të apengoj tjetër, nuk do të nëzis palë të treta që të apengojnë integrimin në institucionet Evropës. Pra, fatkeqësisht nuk jemi të befasuar, Serbia ka bërë shkelje të shumta, nga 11 pika, së paku 8 pika të asaj marveshje tashmë i ka shkelur, e shkelja më flagrante ka qenë agresioni në përmjet sulmi terrorist të ndodhur me 24 shtator të vitit të kaluar në veri të Kosovës në Bajnsk. Po, zoti Ahmeti, Dora Bakojani, raportere për Kosovën, ish ministre jashtme e Greqisë, një prej 5 vendeve të cilat nuk e kanë njohur ende pavarësinë e Kosovës. Raporti i saj është miratuar. Është ky një hap për para që mund të hedhë Greqia në njohjen e pavarësisë Kosovës? Zonja Bakojani ka vepruar si raportuese e Këshillit të Evropës. Duhet them që zonja Bakojani ka qenë raportuese për Kosovën edhe para se ne të aplikojmë në Këshillin e Evropës. Kësaj radhe ka qenë raportuese në kuadër të procesit të antarësimit të Kosovës aty. Ne me Greqinë kemi thelluar raportet bilaterale, si që dini, Republika Kosovës tashmë ka një zgjuarti, e statusi së cilës është ngritur para më shumë se 2 viteve. Ne kemi komunikim zyrtar, kemi pas vizita të ndërsjellja në nivel ministror në të dyja vendet, madje kemi arritur edhe në pikën kur në shkruajmë edhe dokumentet të përbashkëta në nivel ministror. Nuk ka asnjë arsye qoftë për Greqinë apo edhe 4 vendet të tjera të Bashkimit Evropian apo gjithsesi 12 vendet mos njohin Këshillin e Evropës, që mos ta njohin Republikën e Kosovës. Këtë gjë ka vërtetuar edhe opinioni i Gjykatës Ndërkombëtare të Drejtësisë së vitit 2010, kur ka treguar që pavarësia e Kosovës nuk ka shkelur të drejtë ndërkombëtare, as rezolutën i 244, as kornizën atëshme kushtetuese të Kosovës. Nuk kanë arsye, por ndoshta për arsye të tyre që i din, le të themi, këto 5 shtete, ato ende nuk e kanë marrë ende këtë hap të rëndësishëm që do të ishte në favor të Kosovës, zoti Ahmeti. Ju besoni realisht se kjo do të Kosovës, unë besoj që do të ishte në favor edhe të stabilitetit në rajonin ton, e që do ndikonte edhe në sigurinë e Evropës. Por më tepër se kaq, pra përveç Kosovës, dhe pyetja që kam është, ju besoni dhe mendoni, shpresoni që diçka e tillë do të ndodhë së shpejti, të paktën nga një prej këtyre 5 vendeve ta thyej akullin? Unë besoj që kjo gjë është e pashmangshme, por për shpejtësinë dhe kohën nuk mund të them. Sepse nuk është vendim që mirët në Prishtinë, është vendim që mirët në kryeqytetet e këtyre vendeve. Ne po punojmë me secilën prej tyre. Nuk mund të them që ndrojnë në nivelin e njëjtë të bashkëpunimit të gjitha, dallojnë në nuanca secila prej tyre. Dihet publikisht që Greqia është më e hapur edhe më e afërt në kuptimin e vendosjes së marrëdhënieve diplomatike. Por, po them përsëri, kjo do t'i ndihmonte të rajonit dhe do t'i ndihmonte edhe raporteve mes Kosovës dhe Serbisë, sepse Serbia nuk do të mund të fshihej pastaj në kundërshtimin e saj që ja bën Kosovës edhe me agresion e me sulme terroriste, nuk do të mund të fshihej pas fakti që ka shtete të Bashkimit Evropian dhe të NATO-s që ende nuk kanë vendosur marrëdhënie diplomatike me Republikën e Kosovës. 2024 duket se ka nisur sukses shumë për Kosovën, po të kemi parasysh liberalizimin e vizave dhe tashmë në prill që do të konkretizohet edhe antarësimi Kosovës në Këshillin e Evropës. Cila është sfida e radhës, zoti Ahmeti? Vërtet që ka fillu sukses shumë, ky vetë sepse ka pasur investime në dhe shumë punë në vitet paraprake. Duhet vetëm të them që në prill do të ndodhë votimi në asamblen parlamentare që nuk është hapi fundit
do të jetë në maj të këti viti, kur ministrat e punëve të jashme të vendeve antare të Këshillit Evropës do të votojnë për të aftuar Kosovën që të bëhet antare. Ka shumë dinamik edhe në organizatat të tjera të cilat janë në nivel sektorial, themi ashtu. Kosova vitin që shkoj është antarësuar në 7 organizatat ndërkombëtare të ndryshme, ka zhvillime dhe dinamik edhe me vende në rafshin bilateral, edhe me ato të cilat ende nuk na njohin. Pra, rrjeti diplomatik i Republikës së Kosovës është zhëruar në vitet e fundit, do të zhërohet edhe më tutje këtë vit, dhe prania Kosovës në organizatat multilaterale do të zhërohet dhe të fuqizohet edhe më tutje. Por me sa duket, ky sukses nuk po vje tre tek njohjet e reja për pavarësinë e Kosovës. Vazhdimisht vetëvendosje, partia në pushtet është akuzuar nga opozita në Kosovë se në këtë prizëm, në këtë drejtim po çalon. Përse? Që një fazë kur Republika Kosovës ka pranuar njohje në numër shumë të madhë në periudhë të shkurt, kur ka qenë periudha me njëherë pas shpalljes së pavarësisë, dhe kjo gjë ka qenë natyrshme, edhe angazhimi partnerëve ka qenë jashtëzakonshëm atëherë, dhe është etabluar tashmë realiteti i Kosovës si një akter ndërkombëtar në marrëdhëniet ndërkombëtare. Tash nuk është aq e lehtë, sepse edhe vendet e kampit të cilit kampit demokratik, sepse sot bota është bërë bipolare në këtë kuptim, me autokratët dhe demokratët në anën tjetër, ne po punojmë me vendet të cilat kanë mbetur ende pa vendosur marrëdhënie diplomatike, them kështu në kampin demokratik të cilit i takojmë edhe ne, por nuk mund të presim rezultate të shumta e të shpejta sikur se kanë qenë në vitin 2009-2008, në vitin 2010. Unë besoj që Republika Kosovës është shumë e pranishme sot në arenën ndërkombëtare, sësa që ka qenë vite më parë, dhe ky trend është trend që vazhdon që nga shpallja e pavarësisë. Ju falenderoj shumë zoti Ahmeti për intervistën dhe për kohën tuaj. Faleminderit për mundësinë.